Detajet e ndryshimeve në kabinetin qeveritar ne i ndoqën vetëm para pak me ndryshimet e propozuara nga kreu socialist, nga kryeministri Edi Rama, apo përsa i përket zhvillimeve të tjera gjatë ditës, gjatë punimeve të Kongresit të Partisë Socialiste, për të veçuar ato të cilat kanë qenë edhe pikat kryesore të diskutimeve. Po, Viol, në fakt ka qenë një kongres të jetë i rëndësishëm për sa i përket qeverisë Rama, e cila synon edhe mandatin e katërt në zgjedhjet parlamentare të dy vit në vitit 2025. Në fakt kanë qenë këto ndryshime të propozuara prej tij ditën e sotme, të cilat do të dekretohen më pas edhe nga presidenti i Republikës së Shqipërisë Zoti Bajram Begaj. Në fakt janë tre ministra të rinj, tre emra ministra të rinj në kabinetin qeveritar në krye të Ministrisë së Brendshme do të jetë drejtori aktual i IKMT Zoti Ervin Hoxha, duke zëvendësuar kështu Taulant Ballën. Po ashtu është larguar zonja Lindita Nikolla si kryetare kuvendit, duke dhënë dorëheqjen e saj ditën e premte gjatë seancës së fundit parlamentare, dhe siç e njoftoi edhe kryeministri, sikurse e raportua edhe më herët, do të zëvendësohet nga zonja Elisa Spiropali. Në fakt do tjetë një tjetër ndryshim, si kurse e ndoqëm edhe Zoti Petrit Mala, pra një emër i cili nuk ka qënë një emër i lakuar, duhet thënë, në ndryshimet qeveritare, por a i ka pasur një përvoj punën në sistemin bankar në Shqipëri, dhe tani më do të mbaj edhe postin drejtues në Ministrinë e Financave. Po ashtu, Zoti Bledi Quci do të ketë një tjetër post, pra si ka ikur nga posti i kryetarit të grupit të Partisë Socialiste, dhe është emëruar nën kryetar i parlamentit, duke zëvendësuar kështu zonjën Ermonela Felaj. Pra kanë qënë këto ndryshime të Vjoll, po ashtu edhe Zoti Ervin Hoxha, i cili, si kur se e tham, do tjetë në krye të Ministrisë Brendshme, dhe janë këto ato që janë njoftuar nga Kryeministri Rama dhe pritet që të dekretohen edhe nga Presidenti Begaj. Po për të bërë më sakt edhe një përmbledhje të gjithë dinamikës së mbledhjes së ditës së sotme, Zoti Rama ka shpalosur edhe njëherë ambicien në mandatin për mandatin e katërt në zgjedhjet parlamentare të 2025-s, por nuk kanë munguar as kritikat, pasi ka qenë vetë kryeministri i cili i ka quajtur disa prej deputetëve dembel edhe për tacën në punën e tyre, megjithatë ka patur edhe nga ata të cilët i ka përgëzuar për punën që kanë bërë gjatë mandatit që kanë fituar si deputet. Po ashtu, është palosur edhe programi i ri, një program digital, ku kryeministri ka ftuar deputetët sërish që të bëhen pjesë e këti programi digital, dhe do evidentohen kështu për mes këti programi edhe kandidatët e mundshëm deputet për zgjedhje parlamentare të 2025-s që do të mbahen pran verën e arshëm. Pra kanë qënë disa këto nga pikat kryesore, po ashtu rëndësi në fjallën e kryeministri, si është dënë edhe integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, ku Shqipëria synon që të bëhet pjesë deri në vitin 2030. Mirë, faleminderit. Qëna Gjafa ishte edhe një herë nga Pallati i Kongresëve.